Balluku, Balluku a kryezojnë. Belinda Balluku ma ka dorëzuar tre herë dorëheqjen. I kam atje në dosje. Tre herë. Një herë kur iu ngrit akuza, herën e dytë kur iu bë pezullimi i parë dhe herën e tretë mbasi Gjykata Kushtetuese nuk mori vendim. Dhe të tre herët jam unë që e kam refuzuar dorëheqjen. Du ta nis. Mos më fut në ta punë, se nuk du me hi në ta punë e di. Rama, Balluku apo Trumpi? Kush do arrestohet i pari? Shke, Balluku, Balluku a kryezojnë. Është zonjë. Kryezojnë. Pas Ballukut Nuk ka vjedhë gjon se me pa, nuk vidhen gjithë ato rrugë se në ti. I ka bon rrugët. I ka po, i kemi. Jo, në rruga është gjë e prekshme. Pik. Vetëm ke rrugët mos ta prekin, se rrugët i kemi më të mira në botë. Ne nuk i kena më të mira në botë, janë rrugë që nuk ishin. Nuk ishin, po. Që Nuk ishin, nuk ishin. Ti e djalë 2 metra, nona e baba të kanë bo. Si dhe ka mos unë s'kam. Jo, rrugët i ka bo ai punëtori, si ka bo ministër. Ato që kanë bërë. Po. Po, a është vjedhë aty si thon për korrupsion? Nuk, vjedh aty, vjedh aty, vetëm fjala vjedhë, nuk, ka 35 vjet që vetëm vjedhet. Bravo. Tani vjedh apo s'vjedh, si thon? Vjedhet pra tash. Vjedhet, ë? Pse? Balluku jo. Pse nuk ka ligji 7501 vjedhje? Po, edhe ajo është. Edhe ajo është. Tokën teme e kanë halabakt. Unë se kam. Ligji 7501 është ligj, është vjedhje. E pastër. E pastër. E pastër. Edhe ligjërume nga dy krahët, deputetët e dy krahëve. Ajo që ka fut në konflikt gjithë shqiptarët. Ajo 8000 nuk janë vrarë shumë, një 8000 djem, ty u boshe 100 vjeç, mosha jote 8000. Po. Gati, gati. Kja vjedhje. Shifrat e genocidit. Këtu ka fillu vjedhje. Vetëm një shifër me të dhënë të vogël, 1280 tanke ushtria, në kohë të shokut të Enver, unë them, ku janë? S'ke asnjë nga ata. Janë bonë lek dikush i ka marrë. Unë s'kam marrë gjë, ti jo, Unë jo. kush i ka marrë? As ti jo. Ja. Ku ti ke marrë? Jo. Fjala As vjedhë, ki s'ka marrë fjala gjë. vjedhë është bon, është mod, nuk ke që i thu as Sali Berisht, as Edi Ramës, as kërkuj. Mi ti mendon se do arrestohet kjo Balluku apo jo? Kush? Balluku. Gabimi më i madh është me Nëse arrestojnë. është me arrestu. Me arrestu. Po Rama? Ha? Po Rama? Rama është politikan, nuk ke që i thu. As. Është politikan. Flitet edhe për Trumpin. E kush? Për Trumpin, si për Donald Trumpin, presidentin. Pa s'ka më, ai 3 miliard euro dollar i ka pas për Po ka mundësi të arrestohet, kush do arrestohet i pari nga këto pra se Kush? flitet në për Kush? botë, domethënë Trumpi, Balluku për Rama, domethënë kjo është e për pozia mu, e gjithë për mu, botën. për mu të tre janë koka udhëheqëse. Koka udhëheqëse, nuk ka shanse domethënë, edhe pse doli këtë dosje këtij Epsteinit e këto. Si u arrestu ka Trumpi? Trump. Ë? Atë një 10 gra, një 10 gra e kanë akuzu. Gjithë për këtë. pra. Një 10 gra e kanë akuzu. Ai tha, jo, tha në si Ne mënyrë. vjedhjen e pranojmë, por moralin, domethënë e ulët nuk e pranojmë. Nuk, Ajo është. s'ka mor, shika, ta morsh atë keqen ka ik morali të Ka shi. ik morali. S'ka moral mo. Por po kjo e dashurës që lëvizin nga Partia Demokratike si opozitari vetëm më i fuqishëm, më i fortë, op kaloi direkt. Dashit ja ka thënë, ja ka thënë djali miku tem, Minxhozi. I tha edhe kret rrobet e truit mi Diego Dash, tha, Partia Demokratike nuk vin në pushtet. Se do i xhaketën ai. Po po kaloi po kryeinspektor i përgjithshëm. Po kot më. Kaloi direkt në krah me Ramën Shiko, aty. shiko, Deri dje thotë për Ramën do të them vetëm një diçka. edhe mbyllin. Merr djalin e Nikulakut, edhe e ven njëri një kryetar komuniteti, e ven bari i delesh. Po. Dikush pa ditë se kena të mirë, ha, pa disim. A mund të thotë? Po, e pa ditë. I thot ai kryetari komunitetit, i tha, unë kam vuan te tha, sepse djali kushëri tem tha, i milte delet në fushë, i milte delet në fushë, tha, mushte pagurin me qumshta, a më kupton djali i kushëri tem tha, mushte atje. Kurse ky prej frikës, tha, prej frikës nuk bën punë këqija. Nuk bën. Se e ka gërshonin A mikun. ka frikë sot? A ka frikë sot? Ke këto që janë nëpër institucione, koka? Jo, më pak Ka ekziston frika sot? Kena na shqiptar të na bojmë, na, si ka thonë Paulin Preka, na pa bojmë se s'pa hom, e policia pa bën se e shteti pa bën se nuk na shef. Ka hip një indiferentizëm i jashtëzakonshëm. Ajo është. Të përshëndes, të Me rroftë Zotin, bash i mrekullueshëm. Sa keqe në zemër, sa i mirë je. Ha, E di se të po më dalin kundërshtarët e më thonë. Ç'e punë kemi ne më të jemi intelektual. Mirë pafshim.